Fëmijët pa kujdes prindror tash e disa ditë nuk kanë mundur të zhvillojnë asnjë aktivitet në organizatën që fokus ka trajtimin e tyre. Kjo për shkak se objekti i saj është dëmtuar si pasojë e vërshimeve që kanë ndodhur për shkak të rrjedhjes së ujit nga gypi i ngrohtorës termokës. Përfaqësuese të organizatës se kanë fajsuar ngrohtorën e qytetit, pasi si pas tyre kjo rrjedhje ujit ka shkaktuar dëme të mëdha materiale. Ato thonë se nëse institucionet nuk ndërmarin masa për të kompenzuar dëmet e shkaktuara, atëherë ato do të ushtrojnë padinë në organet të drejtësisë. Ditët e fundit jemi ballafaqur me gypat e termokosit, ku domoan ne pasi e kemi pa që kemi përmbysje ujit, kemi marrë iniciativë më njëherë të lajmërojmë pa e ditur se ku na del probleme, duke filluar prej ujësjellësit rënë derisa u konstatua se të është problemit e termokosi. Ata domoan erdhen e ndalen ujin në pompat kryesore, mirë po intervenimin nuk e bënë ndot. Ne kemi pas dëme shumë të mëdhaja këtu, një ndër dëmet është këtu, kemi komplet kjo tavani është i lagur me ujë. Kemi prishje derës, mos të flasim tani për lagështirë në cila është përcjellë në përmure. Ne ju kemi drejtu organeve kompetente, nëse nuk do të me ndërmeret asgjë, ne do të ndjekim procedurat ligjore edhe me padi. Nga ngrohtoria e qytetit Termokës kanë thënë se rrjeti sekondar është përgjegjësi e banorve. Por për shkak të ndjeshmërisë së rastit, ekipi i Termokosit ka intervenuar për të evituar dëmtimet. Ekipet tona kanë intervenuar pa kaluar në për këto procedura me qëllim që të evitojnë dëmtimet nga uji. Ndonse ligjërisht nuk jemi përgjegjës për dëmtimet që shkaktohen në rrjetin sekondar të ngrohjes së stërvjetëruar. Organizata jo qeveritare për fëmijët pa kujdes prindror tash e 14 vjet ofron mundësim për të përjetuar ngrohtësinë familjare për fëmijët që braktisën, keqtrajtohen dhe lihen pas dore.